Ky emision mundësohet nga Këshilli i Bashkisë Islame Prishtinë. Esselamu aleikum shikues të nderuar, paqja dhe mëshira e Zotit qofë mbi ju. Si pas Islamit, Allahu njeriu e ka bo një krijesë të veçantë që e ka dalu mbi të gjitha krijesat e tjera. Njeriu është një lloj i veçantë dhe i përkryer që Zoti e krijoi, në të cilën atë e ka ndëruar me mendje, vullnet e shpirt. Si pas Kur'anit, njeriu konceptohet jo vetëm në aspektin johës, por edhe në aspektin e ti emocional, me antët të cilët i shprej knacit dhe pak knacit në lidhje me cilësit, veqorit dhe karakteristikat e veta. Mbi këtë bazë, Zoti e dha pozicionin e njeriut si më këmbës në tokë, duke e bërë atë që gjithësia dhe gjithë universi të jetë në shërbimin e ti. Dhe në të, pa dyshim që mundet me i shfrytëzu të gjitha këto të mira që Zoti gjithësisë ja dha në shërbimin e ti për të mira. Po pa dyshim që njeriu shpesh herë bëhet edhe mos mirë njohës duke mos i parë këto begati që Zoti gjithësisë ja dha. Dhe për këtë arsye ai fillon duke e mohuar krijuesin dhe duke i dëmtuar njerëzit përreth. Një element i rrezikshëm që e ka nos familjen e në përgjithësi gjithë shoqërinë është dhuna. Dhuna është një element shumë i rrezikshëm. Dhuna është ajo e cila fillon prej një incidenti të vogël duke u bërë edhe më i madh. Dhuna familjare i prej të gjitha shtresat sociale, kulturore, pa dallim gjinie. E feja jonë e bukur që edhe nga emri i saj do të thotë paqe, patjetër që një gjest të tillë e ndalon. Ku Allahu në një ajet kuranor thot, Allahu urdhron drejtësi, bamirësi, ndim të varfërve, e ndalën nga imoraliteti, nga e neveritura dhe nga dhuna. Ju këshillon ashtu që të merrni mësim. E për të na folur më shumë rreth kësaj teme dhe dhunës në familje, kemi nderin që e kemi të ftuar mualimën Fitore Dervishi. Mirë se erdhët e nderuar. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Çfarë konsiderohet dhunë në familje dhe cilët janë shkaktarët e saj? Po, fillimisht e falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, ndërsa përshëndetje dhe selamet qofshin mbi të dërguarin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasalam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Po të flasim për dhunën e familje, kemi shumë të shatë flasim, sidomos duke pas parasysh që kohën e fundit ka marrë kjo dukuri negative, si ku shumë dukuri tjera në shoqërinë tonë ka marrë për masa të gjëra dhe me të vërtet është bërë shqetësuese shumë për familje tona. Dhe zotën gjithë familjet e kemi, do më thënë, kemi si breng këtë dhunën familje nga se po reflektan edhe jashtë në shoqërinë tonë. Sa i përket dhunës, nuk është që është e përfshirë vetëm dhuna ndaj gruas, mirë po, në familje tona ka fillu të merë për mosa dhe ma të mëdhaja duke e përfshi edhe, duke i përfshi edhe prindrit, fëmijët, burrin, gruan e kështu me radhë. Andaj, asë një antar i familjes, thuaj se nuk po anashkalot ose mos nuk po pështon nga kjo dukuri. Sa i përket asaj se çfarë është dhuna edhe çka konsiderohet dhunë, ne mund të themi se dhunë është çdo ushtrim i dhunës, çdo domethënë fjalë ose veprim ndaj tjetrit duke i shkaktu dhunë psiqike ose fizike, sepse dhuna manifestohet me fjalë, apo se është, do më thonë, kjo dhunë psiqike e ngarkon edhe shkatron njerion, po ashtu edhe dhuna fizike që është edhe me rrezikshme. Kështu që thashë edhe ma herët që familje tona i ka përfshin kjo edhe lusë Zotin që këtë dukuri të eliminohet ose të zvoglohet sepse është të përshëtësuse. Qëfar roli luan, do me thonë, feja islame në parandalimin e dhunës dhe si mund të kontribuojmë ne si individ në parandalimin e saj? Po, Allahun Kuran, në një ajet kuranor, thotë Bismillah Rahman Rahim, wala ta'tadu, inna Allahe la ju hibbul mu'tedin. Mos bëni dhunë, mos ushtroni dhunë, sepse Allah nuk i dënë ata që bëjnë dhunë. Dhe një hadith
që e ka transmetu, do më thënë, e ka përcjell Muhamedi a.s. prej Allahut, thot Allahu, o robërit e mi, ja kam daluar vetës time pa drejtsin, ja kam daluar vetës time pa drejtsi, këtë e kam daluar edhe për juve, andaj mos i bëni pa drejtsi njëri tjetërit. Kjo është një cilësi që Allahu e ka. Allahu është i drejt, absolut. Nuk, Allahu e ka ndalu dhunën. Kjo është dukuri që Allahu e urren edhe aq më pak edhe është e dënushme. Kështu që gjithashtu në një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, musliman është ai i cili nga dora dhe gjuha ti janë të mbrojtur të tjerët. Andaj, muslimani vërtet, me të vërtet është ai i cili nuk i dëmton të tjerët, nuk i lëndon të tjerët, qoftë me fjalë, qoftë me veprimet e ti, duke i shkatërru jetën, duke i shkaktu pasoja në jetën e ti. Natyrisht që Zotin e ve na ka kriju të lirë, na ka kriju që ta jetojmë jetën ashtu si që dëshirojmë, e njerëzit na cënojnë drejta tona, na bëjnë keqë, kjo është e dhemshme. Kështu që ne si individ kemi shumë se çka të bëjmë. Ne mund të kontribuojmë shumë, sepse ne shumë i redim kura jemi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ne duhet vazhdimisht të bëjmë punë të mira, sepse puna e mirë nuk na humbet. Apo ne të bëjmë sa më shumë të kontribuojmë në këtë aspekt, ta eliminojmë këtë dukuri, sepse është shumë, shumë e theksuar edhe po shkakton shumë probleme edhe jashtë shtëpisë. Cilat janë udhëzimet e islamit për një sjellje të mirëfillt? Karshi prindërve, gruas, burrit, sepse zatën thamë që të gjithë janë të përfshirë. Askush nuk është i anashkaluar tek aspekti i dhunës. Domethënë të gjithë mund të përjetojmë, duke i përfshirë edhe fëmijët. Cilat janë disa sjellje të mirëfillta që duhet më u bë? Po, ashtu qyshe edhe potencove ti se thamë që familjen për e përfshin dhuna në të gjitha aspektet. E kështu që familja në islam është diçka shumë e rëndësishme. Individi për e familje se merë bazën e ti që nga fëmiria, me edukimin, me trajtimin e fëmijot, kështu që me familje nuk krahasohet asgjë. Edhe asgjës është si familja, është baza gjithë gjëje. Kështu që ne i hapim shumë rëndësi edhe në fenë tonë kemi shumë inkurajime se ata të cilët janë përgjegjës të mirë fillt ndaj familjes e tyre, do të kenë shpërblime të shumëta, po edhe ata e kundërta nëse kanë neglizhencë edhe Zotin arujt, kanë edhe ushtrojnë dhunë ose përdorin gjëra të ndaluara, ata do të kenë dënim të dhëmshëm. Ska dyshim se se cili do të amarë hakon e tjetërit. E aty ku thamë se se cilin e përfshin, do më thënë se cilin e antare përfshin dhuna, sa i përket argumenteve fetare, ku flasin për respektin ndaj prindve dhe mos dhunën, më sushtrimin e dhunës ndaj tyre, e kemi ajetin kuranor ku e potencon Allahu edhe thotë se une ju kam urdhru që të mos i shoqëroni Allahut askënd, apo të mos i bëjmë shok Allahut dhe të sillemi mirë me prindrit. Pra pas besimit në Allahun subhanahu wa taala, e kemi edhe respektin, urdhër prej Zotit që vjen më njëherë është respekti ndaj prindërve. Sa i përket dhunës ndaj gruas. Kjo është çështje që na dhem shumë, edhe është shqetësuese. Allahu në Kur'an thot, wa hashiruhunna bil ma'ruf, trajtoni ata me mirësi. Pra, sjelluni mirë ndaj grave. Allahu po na jep urdhër që burrat të trajtojnë gratë me mirësjellje. Kështu që burri duhet të ketë kujdes shumë ndaj gruas së tij. Duhet sjellet, duhet ta di që ajo është amanet që Zoti ja ka dhënë atij amanet, po sa e posedon në shtëpinë e tij. Kështu që duhet të ketë kujdes dhe sjellet mirë me gruan, nga se e kemi një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku të regot e Ebu Mes'ud, është ka qenë një sahabi, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pa duke e trajtu, duke e ushtru dhunë ndaj robit të ti. Edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, po sa e pa, filloj ta qërtoj atë, edhe i tha, o Ebu Mes'ud,
a edin që fuqia Allahut është mbi fuqinë tënde, ndaj robit tënd, edhe kur i ndëgjoj, edhe kur e ktheu, do më thonë, kokën brapa, e pose ishte i dërguari Allahut, edhe tha, o i dërguari Allahut, po e lë të lirë, po e lë të lirë, po e lirën, do më thonë, si shpagim i dhunës që i a bëri ati, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, po të mos e kishe bërë këtë, do të kishte ndjek dënimi i zjarrit të xhehenimit. Do të kishte me të pasu edhe dënime. Kështu që kjo sa i përket robit, e ku është fjala për burrin ndaj gruas? Që gruaja ndoshta tër qenjen, mundin e saj e jep në kontributin e familjes saj, edhe për një gabim, për një diçka, për një mosmarrveshje, me ardh puna edhe deri tek ushtrimi i dhunës, qoftë ajo fizike, qoftë psiqike, kjo është e dhëmshme. Po pa tjetër se pasën edhe dënimi për ata që nuk janë të vetëdijshëm, ashtu siç duhet. Ushtrimi i dhunës ndaj burrit, ne e dim shumë mirë se nga njëherë kur të plakën burrat, edhe tash ti gruja ose rritët, ose ngritët, ose diçka tjetër, fillon të ju rritë mendja dhe ushtron, do më thonë, jo mirë sjellje ndaj burrit të saj, e ne shumë mirë e dim që ajo grua e cila është respektuese ndaj burrit të saj, e fiton kënaqësinë edhe dashurinë e Allah subhanahu wa taala, dhe kundërta, nëse nuk e respekton burrin e saj, e fiton hidhrimin e Allahut. E s'ka dyshim se nëse burri shfaq kënaqësi për gruan e ti, do më thonë, në sjelljen, edukat edhe lavdrohet me gruan e ti, kjo është rrugë drejt xhenetit. E edhe një fund, do më thonë, ajo e fundit që e prekin familjer është edhe dhuna ndaj fëmijëve. S'ka dyshim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se ju jeni kujdestar të familjeve tuaja dhe keni përgjegjësi. Pasi që jeni kujdestar, keni përgjegjësi ndaj atyre që i keni nën kujdesin tuaj, andaj keni kujdes se si po veproni. E këto ishin, do më thonë, gjitha ato që i përfshin familjen, besoj që kam e qenë mirë. Muhammed Ali Selam në një hadith në thotë që mëj miri për jush është ai i cili është mëj miri me familjen e ti, duke thënë që unë jam mëj miri me familjen time. Si mund të apërdorëm shembulin e Muhammedit Ali Selam për të ndërtuar mardhënje të shëndosha familjare? Po, Allah në Kuran për këtë thotë, lekat kene, fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Pra, ju e keni shembullin më të mirë në të dërguarin e Allahot. Pra, shembulli më i mirë është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I dërguari i Allahot, ai ka vepru në bazë të wahjet, jo në bazë të ndjenjave ti, dëshirave ti, apo mendjes së ti, sepse mendja e njeriut është e mangët. Mirë po, ai ka qenë inspiruar nga wahji, andaj e kemi shembullin më të mirin të dërguarin Allahut, dhe për çdo, do më thonë, problem që kemi, ne i referohemi të dërguarit të Allahut, sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, atë hadithin që e përmende, e kemi khajrukum, khajrukum li ehlik, lihim, wa ana khairukum li ahlihi. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, më i miri prej juve është ai i cili është më i miri me familjen e tij, e un jam më i miri me familjen time. Kështu që besimtari më i miri që duhet të jetë me familjen e tij para se të kalon tek të tjerët. Familja është boshti dhe duhet t'i kushtojmë kujdes dhe rëndësi të veçantë. A mund të na tregoni më shumë disa aspekte nga jeta e Muhamedit alayhis salam lidhje me këtë temë që po e diskutojmë, dhe raportet e tij me familjen? Po, ashtu që thash se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam s'ka fol nga vetvetja, mirë po ka qenë inspirum, ne kemi shumë aspekte nga jeta e tij që të marrim mësim. Nuk kemi mundësi mi përfshi të gjitha, se kemi shumë se çka të marrim nga burimi i pashtershëm i të dërguarit të Allahut. Mirë po, un kam përzgjedh disa raste, disa sfera të jetës së tij, edhe ta shohim edhe ta kuptojmë më konkretisht se si ka qenë i dërguari i Allahut. E sa do pak të marrim shembull nga ai. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shembull në dashuri dhe mirësjellje me familjen e tij. Në këtë aspekt ka qenë i veçantë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka dalë në xhami, e ka kryer namazin
i ka kry detyrat që ka pas me xhamatin, përgjigjet, krejt çka ka pas, është kthytë familja e tij, ka dhon selam, paqe, ka dëshiru mirëqenje për familjen e tij, edhe çka është lut për familjen e tij. Është lut për familjen e tij. Gjithashtu tregon Aisha radhiyallahu anha se i dërguari i Allahut thot kur u vënonte me punët e tij, me agjendën e tij të ngjeshur që kishte gjatë ditës, u kthente në shtëpi edhe e kalonte një pjesë të, do më thonë, pjesën e vënshme të ditës e kalonte me familjen e tij, duke bërë shaka, duke bërë biseda të rëndësishme, duke diskutu probleme të ndryshme me qëllim që të ofrohet familja, të këshillohen, të përmirësohen në çdo gjë. Aspekt tjetër kemi aspektin e mirëkuptimit. Aspektin e mirëkuptimit në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, gratë kanë qenë ato të cilat i kanë mirëkuptu burrat e tyre edhe i kanë inkuraju, i kanë inkuraju që çka të fitojnë prej halallit. Mundohu të fitosh sa ke mundësi edhe na mjafton neve që të hajmë aq sa fiton e të mos mushen barqet tona me zjarm, pra duke fitu haram. Kështu, në këtë aspekt, kër e nkurajojmë burin ose buri grun, atëherit vjen deri te mirë kuptimi dhe mos konflikti me zvete. Aspekti mirë kuptimit, ku thash, ka qenë Aisha radiallahu anha, ajo e cila, qka e ka mirë kuptu shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur ai ka pas një gjë që ka dëshiru ose e ka pas të veçan, ajo e ka mirë kuptu, me gjithat që ndështa a të pëlqen apo nuk të pëlqen, prap ajo e ka mirë kuptu. Kur njëherë ka qenë duke hy, ka ordë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë e tij, në orë të vona, ka pas angazhimet e ditës, edhe i ka thonë, o Jajshe, am lejon, unë që të vetmohen me Zotin tem, sepse kam nevoj për shkak të problemeve, ngarkesave që ka pas i dërguari Allahut, am lejon që unë të veçohem me Zotin tem. Aisha ka thonë, o i dërguari Allahut, ti e din shumë mirë se knatësia më e madhe imja është të qëndroj me ty. Mirë po, s'ka dyshim se mua më kënaq ajo që të kënaq ty më shumë ti. Andaj vetëm me Zotin tënd luto edhe e ka vazhdu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Gjithashtu kur ka qenë një rast kur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ju ka duk zoni sikur i Hatijës, grua së parë të dërguarit të Allahut, edhe Aisha i ka thonë, oj, dërguari Allahut, sepse pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u ngrit më një herë edhe ka shku të, sepse prej mollit për Hatijën ka dosht me u përgjigj. Mirë po i dërguari Aisha i ka thonë, oj, dërguari Allahut, atë ka marrë molli për atë plak që ka kalë bëdheu, apo? Edhe i dërguari Allahut i ka thonë, oj, Aisha, Hatijëja ishte ajo e cila mua qka më përkraj kur askush më nuk më ka përkra. Pra ishte prej parave që më përkraho. Hatijëja ishte ajo e cila ajo e cila më ndihmoj kur unë kisha shumë nevoj për ndihme edhe financiare, sepse Hatijëja ishte e fuqishme edhe ekonomikisht, edhe ajo më sjelli fëmi ku të tjerat nuk më kanë sjell. Kjo ishte ajo, do më thonën, mirë kuptimi i mes bashkëshortëve, dhe në këtë rast Aisha e mirë kuptoj edhe e la në regullë i dërguari Allahut e kuptoj këtë rast. Aspekti përkrahjes. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam gjeti shumë përkrahje tek Hatijëja, tek gratë e tij në përgjithësi. Hatijëja ishte ajo e siç e theka edhe më herët, ajo e para e cila ju përgjigj pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. E besoi, po jo që vetëm që e besoi, mirë po ishte ajo e cila e përkrahu në maksimum. E përkrahu me gjithçka që kishte. Kur i erdhi i dërguari Allahut në shtëpinë e saj, edhe i tregoi ngjarjen se çfarë kishte ndodhur në shpellën Hira, Hatijëja i tha, o i dërguari Allahut, vallahi, la juhzika Allahu abeda, Allahu kur nuk kam të pështru,
sepse ti je ai i cili i mban lidhjet farefisnore, ti je ai i cili i ndihmon të tjerë, të varfërve, i ndihmon të nevojshmëve, e kështu me radhë, ja përmendi cilësit më të mira. Kjo ishte inkurajimi më i madh edhe më i duhur që një grua e mirë edhe e fuqishme ja bën burrit të saj. Edhe e dërgoj tek agja i tij, i cili ishte shumë i lexueshëm me librat që i kishin zbrit pejgamberit sallallahu, do të thon pejgamberëve të mëhershëm, kështu që e qetësoi plotësisht pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu aspekt tjetër që mund të marrim sem tek jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është edhe aspekti i mirëkuptimit. Ose aspekti i mirënjohjes, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i kujdesshëm shumë ndaj grave të tij, ashtu qysh edhe ceko më herët, ne duhet jemi të mirëkuptueshëm, mos të shpërfillim mirësitë e të tjerëve, duke pas parasysh se njeri jo duhet të shikon gjithmonë ato pozitivet ma shumë, e jo të fokusohet vetëm të ato negativet, ashtu qysh edhe e potencojnë edhe shkencëtarë që thonë, njeri jo duhet të shikon në atë që është më përgjithsisht, e jo të kapet për atë pikën e zezë, si kur tjetë një fletë e bardhë, edhe nëse ja vendosim një pikë të zezë, ne të fokusohemi të pika e zezë e të mos e shofim pikën e bardhë. Andaj, ne duhet gjithmonë të këqyrim edhe të imbulojmë të mejtate njëni tjetërit, të mundohemi që vazhdimisht të shofim veç ato pozitivet, se është kështu edhe të te kalojmë problemet tona. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht i ka lavdëru gratë e ti, vazhdimisht, jo vetëm që ai si dërguar i Allahut i ka përkëraj dhe i ka lavdru, mirë po lavdrimi ka ardhe dhe prej Allahut edhe prej Gjibrilit, ku Gjibrili e ka përshëndet me selam Aishen radiallahu anha, ndërkaq selami prej Allahut i ka ardhe Hatijës edhe i ka thonë Gjibril ju kriju ke selam, Gjibrili po dërgon selam që Allahut ju të ka tërku selam. Kjo ishte ajo që, do më thonë, aj aspekti i shikimit në gjithmonat pozitive, në mëskapim në imësina dhe dëvim deri tek pasojat e mëdha që shkaktohen në familje tona. Aspekt tjetër kemi edhe aspektin i dëfrimit, aspektin e, do më thonë, knaqësis në mes bashkëqërtve, mes familjes, të ofrojmë komoditet, të ofrojmë knaqësi në familje tona. I dërguari Allahut ishte shumë i kujdesshëm këtë pikë, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam merrte pjesë në ekspedita të rëndësishme, ekspedita shumë të mëdhaja, ishte ai i cili e merrte njërën prej grave të tij që t'i shërbente ose çka kishte nevojë për sepse ishte rrugtimi i gjatë, i zgjat kemi ditë të tëra, kështu që një herë prej herave ishte Aisha radhiyallahu anha me të dërguarin e Allahut duke udhëtuar në një prej ekspeditave. Edhe rrugës duke ecë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Aishës: "A garojmë, Aishë?" Edhe Aisha u tërpëru, tha, po si, do më thonë, ishin praneshëm shumë burra, kishte, edhe nuk ishte ambiente. Edhe i tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja bëni me kokë, edhe i tha, one e rregulloj këto. Edhe i tha shokëve të tij, të qaddemu, esni pak për para, kaloni. Edhe Aisha me të dërguarin e Allahut fillun me vrapu. Edhe në herën e partë, në radhën e partë, Aisha ishte më e dopt fizikisht, edhe ja mundi, do më thonë, e kaloj të dërguarin Allahot. Edhe kur njëherë prej herave, njëherë tjetër, kur ishin në të njëtën udhëtim, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e veprojt njëtën veprim, edhe i tha, Aisha, agarojmë, edhe Aisha i tha, po si, ishte, do më thonë, nuk ishin rrethonat që ta bëjnë një gjithë tjilë. I dërguari Allahot i tha, të katë mu, kaloni, esni për para shokëve ti, edhe a i bëni gara me Aishën. Edhe Aisha në këtë rast ishte humse. Pse? Sepse kishte shtu në pesh, edhe nuk mundi ta kalon të dërguarin Allahot. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi me qeshe edhe i tha, oj Aishë, kjo për herën e parë
që tema ke mund edhe kështu ishte jeta e të dërguarit Tallo sallallahu alejhi wasallam. Gjithashtu kishte ardhur një delegacion prej Etiopisë. Edhe aty shfaqnin, domethënë lojrat në ndryshme, ishte në afër, domethënë në xhami që i shfaqnin ato eksperiencat e tyre, edhe i dërguari Allahut i tregoi Aishës se kush kishte ardhur dhe çfarë po bënin. Aisha shumë ishte kurreshtare, ta shifte atë, domethënë si më thon ceremoninë ose çka po zhvillohet aty. Edhe i tha i dërguari Allahut, a bën me shiku edhe on? Pejgamberi sallallahu alejhi selam çfarë bëri? I dërguari Allahut, më i dashuri i Allahut, ul në dy gjojt edhe hypin në shpinën e tij të ndershme, Aisha e ngriti lart edhe e mbajti derisa Aisha u kënaq edhe e shikoi se çfarë po ndodhi aty mbrapa, edhe i tha: "A ki bolloj Aisha?" Tha: "Po, i dërguari Allahut." Edhe në këtë rast edhe në këtë, do më thonë, aspekt e shofim jetën e të dërguarit të Allah, sallallahu alejhi wasallam. Kemi shumë se qka të flasim, kemi shumë sfera që mundemi të përfitojmë, mirë për ishin disa që i përmenda, ose mundova ti të kësaj. Po përësia juaj për fond, lidhje me këtë të? Përësia ime për fond, s'ka dyshim që është përësia që besimtarët muslimanët forcojnë në dinin e Zotit, në fejnë e Zotit, ta marrin shembol pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, ti marrin shembol këto, do më thonë, raste, këto ngjarje që unë i potencova, i thash, sepse e thash edhe më herë se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk flet nga vetja e tij, po vepron në bazë të shpalljes, andaj kjo më e mira që mundemi me vepru është ta ndjekim të dërguarin Allahut se si ka vepru ai në familjen e tij, dhe besoj që kemi me qenë qysh është mas mire dhe qysh Allah është i knaqën me neve. Andaj e lusë Allahun e madhërishëm që Allahu ta largën këtë dukurit të keqe, Allahu t'i vedison antarët e gjithë familjeve në shëqërin tonë, me qëllim që të mos reflektoj dhuna e mbrëqme, ajo, do më thënë, e keqja e mbrëqme në shëqërin tonë, për gjithësi të nëmbullon e keqja. Dhe dhash Zotit që muaj në të cilin jemi, muaj Ramazan, të bëj që edhe më shumë t'i parandaloj dhe t'i ndaloj këto aspekte të dhunës, edhe njerëzit të vedisohen edhe më shumë. Faleminderit shumë, e nderuar. Shikues të nderuar, ne kaq kishim përgatitur për emisionin e sotëm, deri në takimin e radhës. Selamu alejkum.